Descos ka këto ditë përsëri do të dërgoj kërkesë deri te autoritetet hungareze për ekstradimin e të arratisurit Nikola Gurevski, pasi që Interpoli nuk ju përgjigj kërkesës për shpalje të fletarrestimit. Por edhe përkundër paralajmërimit të tillë, megjithatë nuk dihet nëse Hungaria kësaj here do të përgjigjet pozitivisht, për shkak se ende nuk ka përgjigje për kërkesën e parë, pasi që Gurevski ju shqiptua dënim me burg prej 2 vjetëve. Dosja e përgjithshme nga gjykata dhe prokuroria na ka arritur në fund të javës së kaluar. Unë nënshkrova dhe të gjitha dokumentet shtesë dhe këtë ditë do të dërgohet në Budapest me qëllim që të kërkohet ekstradim për 27 prillin. Por duke gjykuar sipas qëndrimeve të autoriteteve hungareze, posaçërisht të ministrit për punë të jashtme Peter Szijjártó dhe kryeministrit hungarez Viktor Orban, vështirë se mund të kemi përgjigje pozitive për kërkesën për ekstradim. Para 3 ditëve në parlamentin hungarez, Szijjártó u kritikua shumë nga opozita hungareze, të cilët e akuzuan se mban takime të fshehta me Gruevskin. Ministri hungarez për punë të jashtme e pranoi se vazhdimisht kontakton me Gruevskin, duke porositur se ai është azilan politik dhe se takimet do të vazhdojnë me qëllim që Gruevski të merr informacione për ndodhit në Ballkanin Perëndimor. Në lidhje me ligjin për prokurorinë publike speciale, të cilin përfaqësuesit ndërkombëtare vlerësuan si shumë të nevojshme për paralajmërimin për datë për fillimin e negociatave në Vjesht, Descos ka tha se pret që ligji të mbështetin ka të gjitha partitë në parlament, për miratimin e të cilit nevojiten 2/3 e votave. Korniza ligjore që e propozoi Ministria e Drejtësisë mori kritika pozitive nga faktori ndërkombëtar, se është e përshtatshme për rregullimin e çështjeve që duhet të përfshihen në ligjen e ri për prokurorinë publike. Obligimi ynë nga aspekti i përpilimit të ligjit cilësor është plotësuar, në unë presë që të gjitha partitë politike që janë në parlament dhe të gjitha grupet e deputetëve t'i vendosin si parsore interesat qytetërore kur bëhet fjalë për eurointegrimin para interesave personale për persona kundër të cilave udhëhiqen procedura nga PPS-ja. Në pyetje për mosveprimin e Këshillit Gjyqësor në lidhje me ankesën për kryetarin e Gjykatës Supreme, Jovo Vangelovski, ministra Descos ka tha se informacionet me të cilat ajo posedon tregojnë se ende udhëhiqet procedurë për shkarkimin e tij. Këshilli Gjyqësor ka obligim sipas rregullativave ligjore të veprojë për lëndët. Në të kundërtën do të kërkohet përgjegjësi nëse Këshilli, nëse i njeti shmang debatin për këtë çështje, theksoi Descoska.